Rikthehemi tani në studio, mysafir sonte kemi Albion Rustemin, menaxherin e ekipit të KB Sigal Prishtinës. Faleminderit që sonte me neve në emisionin Sportfolio. Mirë se u gjetëm, faleminderit. Po flasim sonte për Sigal Prishtinën, po e fillojmë fillimisht para fillimit të kampionatit e keni edhe një ndeshje miqësore që keni aranxhuar, do të luhet në Pallatin e Rinis, bëhet fjalë për ekipin të Skopjes që vjen këtu në Prishtinë. Po, nesër është edhe ndeshja e fundit për përgatitore për sezonin e ri, kena me luajtur kundër TFT Skopje në Prishtinë. Loja kam filluar për orën 7. Hyrja për këtë tifozrim është falas. Fantastike. Edhe është një ekip që ka gjana për shtetet, me këshyr edhe pak para fillimit me këshyr ku jena, edhe pse kena pas disa lojë tjera miqësore, edhe po presum tash nesër me fillu, jena përgatitur këxha mirë. Ekipa vetë është servitin e fundit para ndeshjes, edhe tash nesër direkt në lojë. TFT-ja sa është sfiduese për Prishtinën, për çfarë ekipi bëhet fjalë? Po, TFT-ja është një ekip këxha mirë, sezonin e kaluar në Maqedoni ata janë në vendin e dytë në Super League, kështu që janë një ekip këxha mirë, edhe gjatë këtij sezoni para përgatitorëve se i kanë pas disa ndeshje që kanë treguar këxha karakter të fortë, edhe po besojna që këxha kanë qenë ndeshje sfiduese. Na edhe pse është miqësore, na kena me hi me fitu këtë ndeshje, me këshyr çka na mungon edhe pak deri tani sezona. Me këshyr a jena ta mangotin 100% se të mërkurën vetë se fillojna me startimin e sezonit të re. Nëse ka diçka që nuk shkon, sigurisht trajneri kërkon me ndërhyjme për nisur. Po, kështu që nesër ka mundësi me përdor këtë lojtarë, jo vetëm 12 sipas rosterit, po na momentalisht në ekipi kena 14 lojtarë, që ka me mund me pas një rotacion këxha të mirë, edhe me këshyr që se cili prej lojtarëve ku është tek është me përgatitje fizike, me përgatitje psiqike, edhe sa jena gati me fillu sezonin të re. Përgatitjet e keni filluar këxha më herë. Përgatitja kanë filluar më shumë se një muaj e gjysmë tashmë, kanë qenë shumë intensive prej fillimit që kanë filluar, kena punu shumë në kondicion, edhe në koordinim të ekipës, lojtarët e ri që janë mu koordinu me lojtarët e sezonit të kaluar që janë kanë, momentalisht deri tash apo shjetot gjithçka super, edhe po shpresojna me vazhdu kështu. Në Greqi, ndeshën para kësaj, para fundit, keni qenë në fakt edhe te ekipi Iraklis. Po. Fitoren e keni marrë nga Iraklis. Po, me Iraklisin kena luajtur në fakt 2 ndeshje miqësore. Ndeshja por ka qenë më shumë pa rezultat, e na bëu ashtu që mos më di rezultatet që edhe lojtarët mos më ndiku ku jena, se kena thjesht me zhvillu brenda minutave. Po, një farlloj servitje, ka qenë këxha një lojë e barabartë. Kurse lojën e dytë ka pas edhe mira është që ka pas edhe tifozëri të Iraklisit, që lojtarët kanë mujt me një farlloj presioni të vogël, që mu përgatit, na të ndeshën arritëm me fitu në extra time. Loja rregull përfundoi barazim, shumë në extra time 5 minutë, që arritëm me fitu në fund. Këtë kjo folë kontributit masi lëja kipur, nuk ka qenë ai farë kontributi individual, këtë janë mënu për ekip, se cili ka lojën më të mirë të mundshme, janë përdorur thujse të gjithë lojtarët në atë ndeshje, kështu që nuk ka qenë lehtë, se Iraklisi ka me qenë pjesë e NBL-it gjithashtu, kështu që ka qenë një lojë këxha mirë, edhe kena po saktësisht çka po dojna, tek po dojna edhe ku jena. Po me PAOK-un? Me PAOK-un u konë ndeshja por në Greqi, PAOK-u konë një kundërshtar shumë i fortë, na ndeshje na kena hub, amo ka qenë ndeshja por si ekip, lojtarët kanë qenë, do me thonë, që ato kanë fillu me kuptu veten ku është tek është prej servitjes edhe në lojë, se ka qenë një farë dallimi këxha i madh. Po, është pyetja edhe strategjia e trajnerit. Po, plus PAOK-u vitin e kaluar ka qenë finalist i FIBA Eurocupit, kështu që ata lojtarët e kanë ditë që kanë bëjmë një kundërshtar këxha të fortë, po edhe pse u kon ky kundërshtar, trajneri nuk ka hezituar me shtikit lojtarë të ri, kanë e gjithë rosteri kalu, edhe këta djemt që janë shumë të ri, edhe që kanë potencial të madh, trajneri ka përdorur këtë, secili prej tyre ka pas minuta, edhe kanë bërë një performancë këxha të mirë, pavarësisht që kena hub, po për neve më rëndësi u konë me secili lojtar me jep angazhimin e vet, ekipor, edhe që ajo po besoj që u arrit. Në aranximin e këtyre dy miqësorëve ka pas dorë edhe trajneri, pasi që vjen nga Greqia? Po, normalisht edhe trajneri ka pas ose ka raporte. Po, ka raporte, atje është këxha i vlerësuar trajneri, pasi që ka një karrierë këxha të madhe, po besoj që na kanë ndihmu, po pas asaj na kena luajtur edhe me Yllin këtu në Kosovë.
Po saktë, e keni provuar edhe kundërshtar. Po, edhe kundërshtarin direkt, edhe tash lojën e parë në Superligë kena me Yllin. Në atë lojë kena pas një 2 mungesa, me Yllin nuk ka luajë Muja edhe Dondre Burns, një lojtar që në ato ditë e pat një farë lloj gripi edhe nuk e rreziku. Edhe pak këta dy kena arrit me fitu. Kështu që po më shumë kanë ndeshje miqësore nuk në fund nuk e këshirën rezultatin, në fund e këshirën angazhimin edhe pjesën taktikale se sa janë lojtar përgatitur, po shpresojmë që më kon gati për sezonor. Përpas aspektit organizativ është punu edhe në futjen e fanellave të reja të ekipit, me ato keni debutuar në realitet edhe në lojën me Heraklisin e kena bën debutimin me to, për shkak që ma shumë atje kanë cilësu si lojë zyrtare, për shkak që ka posë publik edhe u konë prezantimi o dash më bo sigurimi, o dash... Po, normal. Me organizu ta manë së ndeshe e kështu. Edhe atu nuk i kina igë në brendit, apet jena barë dhe kaltërt, edhe po si vjet jena të kaltërt apak me qelë, që për simbolizon ngjyrat e qytetit. Po, ngjyrat e qiellit më shumë e marr, kështu që kanë qenë do fanella gjatë mira, tash edhe pak për fillim senorit kanë qenë të gatshme edhe në fan shop. E ku realisht mundën qytetarët të interesuar me u pajis me fanella? Klubi e ka fan shopin e tina mbrana në objektin e pallotit Rinis, që zakonisht është i hapur prej mëngjesit deri mbrëmje për orës 10 deri në orat 18, çdo ditë për pozdiellës, po edhe dilla inkuadrohet kur kemi ndeshje, për shembull nëse kemi ndeshje ditën e diell, hapet paraprakisht, shkoku edhe i biletave edhe ato mundën më gjetë këtë. Ende nuk kanë ndolë shitje këtë, se po presëm më vua dhe prezentimi i fanellave dyta dhe treta, do më thonë zyrtarisht, me bo loj, edhe me bo fotot ekipore, edhe me dollë direkt në shitje. A dje data apo pritën njëherë kjo pjesa tjetër organizative? Dota le, po është pjesa marketingu që është të morë me atë pjesë, edhe që besoj shumë shpejt derun me njoftim. Po ndalimi pak tash te përpos fanellave, po ndalimi te xhiro e parë, me kundërshtar që jeni ndeshën miqësore, pra u tëni te Golden Eagle Ylli në javën e parë të Superligës. Po, java por ka molu me 4 tetor. Po. Jena musafir të Ylli, po tash të përdallim Ylli ka bërë disa transfere tjera, nuk është e njëjtë që shka qenë në Superligë, po asna nuk kena njëjtë se adet kena lu me disa mungesa që shtregova. Na kena respekt për çdo kundërshtar si vjet, ekipet janë shumë forta, nuk ka me pas për jashtim me këshyr që ke pa që kë vendas apo musafir, na kena me luftu në fush, kena me lu me dignitet, edhe po shpresoj që mja nisë senorit me fitore, veç të shumë tash senorin dhe t'ja nisë. U dëshmun në realitet edhe pjesëmarrja e bashkimit në FIBA Europe Cup ndaj Anvillit edhe fitoria e madhe e tyre, dëshmun që si vjet Superliga mundet me qenë tjetër nivel. Si vjet Superliga është tjetër nivel vërtet. Secili ekip ka përforcime të forta. Keni bo ndërhyrje edhe te sektori forcës edhe kondicionit. Dy emra që e vrejta e mbërën përshtypje kanë Masar Gjaka edhe Astrit Hajrullahu. Po. Momentalisht Masar Gjaka dhe Astrit Hajrullahu janë bashku me ekipin. Masari është ma shumë si lloj koordinuese, është të i koordinu, është të e bë koordinimin në këtë pjesë, Astriti është direkt me ekip, është të e kry pjesën e fitnessit, edhe pjesën kondicionalit të ekipit. Astriti është çdo moment bashkë me neve me klub, si në servitja është të në loj. Eksperienca e tij është shumë e mirë, kështu që jena tu përfitu kogja shumë pitina, lejtarët janë kogja shumë bashkëpunus me to, kështu që po shpresoj që kam animu gjatë këtë sezonis. Më boni përshtypje fakti që janë angazhu dy persona tillë, pa se më herët nuk është se janë promovu emrat e këtyre sektoreve. Pse realisht Prishtina vendosi me investu në këtë sektor? Pasi është shumë i rëndësishëm. Po, edhe sezonin e kaluar nuk është që s'ka pos direkt, po si vjet jena mënu me shku me fytyra pak më të rrepta, që më thonë Astriti është i njoftur për punën e fitnessit, vetë trupi i tij tregon që ai është shumë i përkushtuar në atë pjesë. Edhe Astriti çdo ditë punon me lejtar, çdo ditë po, ç'më thon, po jep diturinë e tina tek lejtarët, pavarësisht a është 18 vjeçor apo 36 vjeçor, sepse na kena në ekip lejtar 18 vjeç, edhe madje ne kena 36 vjeç. Po secili ka programin e vet. Të bëm nga Astriti bashkë me Masarin, edhe secili nuk kushtrohen krejt njësoj, po janë të ndame. Secili ka ato. Dikush ka nevojë për muskoj, ka më shtu për muskoj. Dikush ka nevojë për fitnes, për kondicion, ka më shku te pjesa kondicionit. Kështu që kjo është përparësia jonë si vjet që jena të punuar çdo aspekt.
Ka pas ndryshim edhe në kryesi, tashmë ardhen e Ferit Zekullit në detyrën e presidentit, pastaj është aty edhe Arsim Sfirca dhe Krem Saliu, por objektivat besoj mbeten të njëjta. Po, objektivat mbeten të njëjta. Prishtina gjithmonë e ka një standard objektivat, gjithmonë është në luftë për titullin kampion, se vjetin ato punu më fort me arrit mu kthyt titulli kampion pas një kohe, gjithashtu edhe te kupa. Na jena ngor për këtë kupat momentalisht, te kjo ka ndikuar eksperjenca aty në ka me sjell një farë lloj energjie tjetër. Jena në punim gjithmonë, koordinim me ta, gjithë ka në rregull mentalisht, veç shpresoj me ecë. Pse mendon që nuk i ka jetë Sigal Prishtinës për shembull viteve të fundit? A kanë qenë kundërshtar më të fortë realisht? Prishtina kove të fundit, sidomos sezonin e kaluar kena pas një ekip shumë të mirë, po kena pas disa lëndime që na kanë kushtu. Për shembull, vitin e kaluar kena pas disa emra goxha të mirë si Rashid Mallbashiçi, Reki Tarrant, Ollen Carter, po për shembull, Reki Tarrant mas 3-4 lojëve që zhvilloi me klub, e psoi një lëndem që e mojti jashtë fusha pothuajse 2 muaj. Njëjtë ke me Ollen Carter që ka një shutër shumë i dëshmuar, po me njerë në ligë unike e pse një lëndem të kyqidores, ndikoj ajo, ka pas shumë, po edhe ekipet kanë qenë shumë të forta dhe vitin e kaluar. Është investu dorën. Është investu ka shumë, edhe po investohet. Hale, kjo është e mirë për sportin, e mirë për lojtarët e ri vendor, janë të pas mundësi me mësu prej lojtarëve të huaj, që po vinë me shumë eksperiencë. Për shembull vitin e kaluar Rashid Mallbashiçi që ka qenë lojtar i Euroligës, që ka mujt me jep shumë për vetës, edhe ka qenë një person që i ka inkojaru edhe lojtar vendor. Po e përmendem më pak më herët, edhe më bëni përshtypje fakti që i kanë ndihmuar basketbollistë e rinj me ato që kam mësuar gjatë përvojës tij që është jashtëzakonisht. Nuk e di, tifozat mund të vërejtë edhe në lojë, që për shembull kanë ndikuar, për shembull kur loja kanë të fitu, ka kërkuar pe trajnerit zëvendësim, ndrëm, shtinë Dion Sheshi. Po, ka qenë lojtar i ri, po me një gjatësi gjatë madhe 213 cm, i ka jap minutat e tij, i ka shpërndar te lojtar vendor. Trollin lojtarët e tij si Rashidi, po gjithmonë servitje edhe këta që kena momentalisht menuin me jap eksperiencën e vetë lojtarët e ri e kanë një farë lloj entuziazmi me mësu pi tynëv, se ndryshe është kur i ki 18 vjet edhe vjen dikush në një ligë shumë fort edhe mëson diçka pi tij. Çdo ditë mësosh. Po ashtu, para nisjes së sezonit të Superligës, ju startoni në garat evropiane, po bërë fjalë për garën e NBL. Edhe për kundërshtarët parë keni ekipin Gimel nga Norvegjia. Sa është i vështirë kundërshtarët dhe cilat janë realisht synimet e Prishtinës në NBL? Po, kundërshtarët në NBL janë vështirë, është një ligë goxha e fortë, e dëshmuar. Synimet e Prishtinës janë që në NBL synimet fillesor janë me kalu grupin. Momentalisht janë 3 grupe, ka 9 ekipe, 27 ekipe, 16 më të mira të kalojnë grupin. Kështu që synimi jonë kryesor është parësor është me kalu grupin. Ndeshjet kanë qenë shumë vështira, i kena 4 ndeshje si vendas, 4 ndeshje si musafir. Ndeshja por me 1 tetor ka mulun Prishtinë kundër Gimble. Nuk janë kundërshtar të lehtë të NBL-it, po na janë ato hi me tregu që Kosova ka ekipe që mund me garu në gara evropiane, edhe po besoj që kena me arrit ato, na janë ato punu fort në çdo aspekt. Kam aprit një sezon e gatë edhe shumë e madhe. Po ndalim e pak te trajneri pasi e meriton kohën e tij, Mikalis Kakiuzis, një emër që po e përmendi këtu për shembull pak karrierën e tij, ka qenë pjesë e Barcelonës, Sevillës, Efes Pilsenit, Virtus Roma e shumë tjera, por përpos kësaj ka shumë arritje edhe në karrierën e tij, përpos ligës Greqis, FIBA, Italian League e shumë tjera. Me juniore ka fituar kampionatin evropian me U16 e U19, më pas 2005 në Eurobasket medalja e artë, po 2006 FIBA World Championship medalja e argjend. Pra, një trajner me goxha përvojë. A ka pas Prishtina në realitet trajner me më trofeshëm më herët? Më trofeshëm, nuk i di, nuk kam najfar qa me thonë najfar sigurt. Për ka niveli shumë i nalt, trajneri është shumë punus, ai sidomos përparësia tina është që u konë si lojtar, pedin çka po dohet, për shembull na i shumë dësene ma ndryshe se ai, kur bisedoj me to, ai më tregon dësene që kur nola me menu thëm, për një me, qëto e pas na pos, po nuk e pas na pone.
Ajo është më ndryshe, lejtorët janë të respektueshëm, sidomos kur pe din karrierën e tina, po pe ka çosën e mirë me lejtor, si me vendur si të huj, pe din çfarë më kërku pe tynëv, kështu që na jena të besu shumë, edhe kjo veç karriera tina në 2005 që është kampion bote kampion Evropë me Greqin, po tregon pak, po tregon shumë. Na veç sa kem Greqin këtu lujt miqësore, Prishtina se pa ishin e fa respekti bëjshin. Edhe pse trajneri Prishtinës. Pa ishin Prishtina, kush është trajneri ju, kur i tregojsha u ma xheps, ka kjuz, aja është legjendë në Greqi, kështu që jena të e shfrytzu këgja mirë, po shpresoj që me po sukses edhe me Prishtinën, që shka pos edhe si lejtor, po edhe si trajner në Qipro e në herën e fundi që ka qenë, të shumë. Po a ka qenë vështirë me sjellë këtu, me bind, me ardhë me projektin e Prishtinës? Po tash kryesia në atë pjesë ka punu këgja shumë, s'po di sa ka mujtë me konë e shtira po e letë, po na jena me fatë që është ajo to, që ka dalu për shembull kur ka ndryshu kontratë, sezona ka fillu me po më nej për gaditë kena fillu me 15 gusht, trajneri ka urdhë me 15 korrekt, 20 korrekt që ato s'po jam i sakt. Një muj më herët ka orë një farë 3-4 ditë ka qëndru në Prishtinë, i ka këshyrë ku kena në zhvillu stërvitje, qysh është Prishtina, edhe ka qenë ka gjanë në që atë ku, kam qenë me tonë në stop, qyteti si qyteti ka pëlqy shumë, i kam pëlqy kushtet ku kena më punu, kështu që na jena veç në drejtimin e duhur, në ta s'me. Megjithatë, krejt në fund kur jemi te biseda, tash disa klubeve të Superligës ju ka shkuar njoftimi nga komunat që KQZ-ja i ka rezervu palestrat nga 1 tetori 3 ditë para nisjes së Superligës Kosovës në basketbol dhe realisht tash jemi me një udhë kryq. Përveç Prishtinës që te Prishtina nuk ndikon për faktin që janë 2 palestra, po. E pallati i rinis mbetet i lirë. Po kjo faktikisht është një dëm për basketbollin, nëse shtyhet kampionati për këtë arsye, se për shembull Prishtina ka sollën, po nuk e kanë edhe 7 ekipe tjera. Kështu që na kur po kena problem me soll, edhe që po janë shumë shpeshta, na që një muaj gjithçka jena para përgatitje, po për shembull një javë për tynëv na kena servit një palestër tjetër. Që nuk ju kanë afru kushteve që duhura, po u duf me Boqa Cen, shkoku që ka qenë solla e nxone, teturi gjithashtu kur e kompororin në shumë nxon, prap në turi është njëjtë, këto probleme janë të vazhdueshme, vetë se pallati rinis nuk e kena na si vjet çto për zgjedhje që kanë solla tjera, po të shumë federata këto ka me bëu vlerësime më mirë. Na e kena 3 ndeshje ashtu kështu edhe nëse shtyhet kampionati, na e kena 3 ndeshje në tetur të NBA-lit, një e kena çast si vendas edhe 2 tjera e kena si musafer. Na nuk mundna me ndalu punën, do të me bëj zgjedhje për ushtrime, do të me bëj zgjedhje për lojë, veç persona më kanë gjithçka në rregull. Catchball, po s'ki na çamë bë. Tash duhet me pa federata si do t'ja bëj çfarë zgjidhje do të gjej. Po shpresoj që gjën zgjidhje më të mirën. Falenderoj shumë për kohën edhe për këtë informacionin që e dha sonte bashkë për dëgjuesit tonë këtu në Radio Dugagjini. Ishte kënaqësi. Faleminderit ftesën gjithashtu.